Çka e shëron pikëllimin? Çka I largon brengat? Vëllezër të nderuar, nuk ka dyshim se jeta e kësaj dunjaje është përplot me sprova, është me brenga, është me telashe, është me probleme të vazhdueshme. E shkaku I tyre se cili njeri në jetën e kësaj dunjaje her pas here do të mërzitet, her pas here do të piklohet, her pas here do t'i prishet lumturia, do t'i prishet disponimi, do t'i prishet harmonia. Mirë po, jo të gjithë njerëzit mundohen që ta gjejnë zgjidhjen e njëjtë pas një gjëje të tillë. Jo të gjithë drejtohen në mënyrën e duhur për shërimin e këtij problemi. Disa prej njerëzve mundohen që ta largojnë pikëllimin, ta largojnë mërzin, ti largojnë brengat duke u drejtuar në harame ndë Allahut Azza wa Jall. Disa prej njerëzve kur janë të pikluar lëshojnë muzik, jetojnë me muzik ditën edhe natën, në muzik e gjejnë prehjen, në muzik mendojnë që ta gjejnë shërimin. E disa prej njerëzve kur janë të mërzitur, kur janë të pikluar, kur kanë probleme të shumta edhe të mëdhaja, drejtohen në alkool, do të pinë alkool, do të dehen mirë, do t'i harojnë sipas tyre problemet e kësaj dunjaje. Dhe disa të tjerë të cilët drejtohen në mënyra në zgjidhje edhe më të rrezikshme, derisa disa prej tyre nuk kanë mundësi që ta përballojnë një gjë të tillë dhe në fund arrin në vetvrasje. Ndërsa muslimani, ndërsa besimtari, I cili gjithashtu do të piklohet, I cili gjithashtu do të brengoset, I cili gjithashtu do të mërzitet, mirë po, ku do ta gjejnë zgjidhjen? Ku do ta gjejnë ilaçin? Ku do ta gjejnë shërimin? Ku do të drejtohet besimtari pas asaj ndjenje? E gjithë zgjidhja në jetën e besimtarit është në fenë Allahut Azza wa Jall. Çka e shëron pikëllimin? Çka I largon brengat? Cila është zgjidhja nga feja Allahut Azza wa Jall kur neve na mundon, na lodh, na preokupon dunjaja dhe ne ndoshta nuk shohim zgjidhje? Cila është zgjidhja? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na udhëzoi, na porositi, na mësoi. Edhe vet ishte nga ata që bante dua për çdo gjë, drejtohu Allahut Azza wa Jall. Lutë Allahun Azza wa Jall, o Zot, mi largo problemet, o Zot, ma shëro zemrën, o Zot, mi largo brengat, o Zot, më jep zgjidhje, o Zot, ma mundso që t'i laj borxhet, o Zot, ma mundso që t'u dal në fund këtyre gjërave që janë duke më rrethuar, o Zot. Zgjidhja e besimtarit është duke I ngrit duar dhe duke thënë ja Rabb. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga duat e tij të shumta në mesin e tyre bante dua duke thënë Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal-hazan. O Zot, më mbroj mua nga brengat dhe nga pikëllimi, nga brengat për të ardhmen dhe nga pikëllimi për të kaluarën. Lutë Allahun Azza wa Jall për çdo gjë që Allahu Azza wa Jall të jep zgjidhje. Tha Allahu Azza wa Jall: "Wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun." Ne dim, o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ne dim që ty të ngushtohet gjoksi nga fjalët e tyre. Subhanallah, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jetonte në Mekke. Njerëzit e akuzonin, duke thënë poet, duke thënë magjistar, duke thënë I çmendur, duke thënë falltor, kujt njeriut më të mirë që ka ekzistuar ndonjëherë. Nga këto fjalë, nga akuzat, nga shpifjet, nga emërtimet e ndryshme të idhujtarëve me kas, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam I ngushtohej gjoksi. A të ngushtohet ty sot gjoksi nga fjalët e njerëzve? Po, atëherë kur për ty flasin edhe shokët e tu,
atëherë kur për ty flasin edhe familjarët e tu, atëherë kur për ty flasin edhe fëqinjtë e tu, atëherë kur për ty flasin, shpifin, akuzojnë edhe njerëzit e tu, a të ngushtohet gjoksi, të ngushtohet gjoksi, a mërzitesh. Allahu Azza wa Jall tha, ne e dim që ty të ngushtohet gjoksi nga fjalët e tyre. Mirë po, cila është zgjidhja? Tha Allahu Azza wa Jall, fasabbih bihamdi rabbik. Kjo është zgjidhja e parë. Madhëroja Allahun Azza wa Jall. A ki probleme? A ki mërzi, a ki piklim nga fjalët e njerëzve, po largohu pak prej tyre, veçohu vetë dikund dhe madhëroj Allahun Azza wa Jall. Ndalu pak vetë disa minuta dhe përmend Allahun Azza wa Jall. Thuaj subhanallah, alhamdulillah, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lak. Deri në fund e kështu me radhë, për kujtoj Allahun Azza wa Jall, përmend Allahun, tha Allahu, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Vërtet me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat. A don që të qetësohet zemra jote? Po, përmend Allahun Azza wa Jall. Ndërsa në një prej haditheve, Ubej ibn Kabi radiallahu anhu u drejtua te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tha, ja Rasulallah, unë nga duaja ime, nga lutja ime që e baj vazhdimisht, sa të dërgoj salavat ndaj teje. Unë e kam një dua të caktuar, një kohë të caktuar, mirë po nga gjithë ajo, sa të dërgoj salavat. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, sa të duash? Tha, ja Rasulallah, 1/4 e asaj. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse e shton, është edhe më mirë për ty. Tha, gjysmën e saj, ja Rasulallah. Tha, nëse e shton, është edhe më mirë për ty. 2/3, ja Rasulallah. Tha, nëse e shton, është edhe më mirë për ty. Tha, ta baj krejt duan, krejt kohën që e kanë caktuar për duan time, ta baj duke dërguar salavat ndaj teje. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, idhen tukfa hammak wa yughfaru laka dhanbuk. Atëherë Allahu do ta largon pikëllimin. Subhanallah. A don që Allah ta largon pikëllimin? A don që Allah ta largon mërzin? A don që Allah ta qetëson zemrën? Po, veçohu pak dhe thuaj, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, deri në fund disa herë, deri sa do të ndjesh qetësi në zemrën tënde. Wa yughfaru laka dhanbuk, dhe gjithashtu Allahu do t'i fal gjunahet. Pra përmendja Allahut e qetëson zemrën. Ndërsa Allahu Azza wa Jall ju drejtua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas përmendjes së Allahut, gjithashtu edhe një zgjidhje tjetër e madhe, e rëndësishme, nga e cila nuk guxon të ikë besimtari. Tha Allahu Azza wa Jall, fasabbih bihamdi rabbik wa kum minas sajidin. Përmende Allahun Azza wa Jall dhe bahu prej atyre që bin në sejdë, dhe fale namazin. Atë kanë mbuluar dunjaja, atë kanë ngarkuar problemet e saj, a ndjen mërzi në zemër, a ki pikëllim në shpirtin tanë, atë kanë mbuluar brengat, telashet, problemet e kështu me radhë. Po, bjeri në sejdë Allahut Azza wa Jall, kërko zgjidhjet Allahu Azza wa Jall me namaz. Fale namazin. Namazi është zgjidhje, namazi është jetë, namazi është qetësi shpirtërore. Çfarë qetësie mund të ketë një zemër e cila nuk falet? Një zemër e cila e hidhron Allahun Azza wa Jall. Një zemër e cila për çdo ditë 5 herë në ditë i thot Allahut jo, dhe do gjen qetësi në jetën e saj. Namazi është zgjidhje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam her pas here në raste të caktuara i thonte Bilalit, erihna biha ya Bilal. O Bilal,
thire i kametin, të him në namaz e të qetësohemi, e rihna biha, në banë rahat. Ku do të bëhesh rahat? Ku do të bëhesh rahat? Po ti nuk mund të bëhesh rahat në jetën e kësaj dunjaje, nga se nuk të len familja, nuk të len bashkëshortja, nuk të len fëmijët, nuk të len punët, nuk të len obligimet, nuk të len harxhimet, dhe ti vazhdimisht je angazhuar. Banu pak rahat, po ku të bëhem rahat? Banu rahat duke i ranë në sejdë Allahut Azza wa Jall dhe duke thënë Subhana Rabbiyal A'la. Bjeri në sejdë Allahut Azza wa Jall. Kjo do t'jetë zgjidhje për problemet dhe për brengat tua. Gjithashtu besimtari zgjidhjen do t'a gjenë nga gjitha ato probleme që e rrethojnë, nga gjitha ato mërzi dhe pikëllime, duke i kujtuar të mirat Allahut Azza wa Jall. Për çfarë arsye po pikëllohesh për një mund t'jetë negative në syrin tënd? Shikoj gjërat pozitive që ti ka dhënë Allahu Azza wa Jall. Shikoj gjitha ato të mira. Për çfarë mërzitesh? Po mërziten për këtë gjë. Po shikoj gjëra tjera. Sa të mira të ka dhënë Allahu Azza wa Jall dhe në fund thuaj Elhamdulillah. Gjithashtu nga gjërat e rëndësishme, sidomos në jetën e kësaj kohe në të cilën ne jetojmë, është shumë e rëndësishme të kesh njerëz të cilët kur i takon të japin disponim. Ka për njerëzve të cilët janë pozitiv, kur i takon ata, e pi një kafe me ata, i përshëndet ata, jeton pak me ata, ata të japin pozitivitet. Dhe përkundrazi, ka njerëz të tjerë të cilët janë negativ. Dhe këta janë problematik, këta njerëz mbjellin energji negative në popull, në shoqëri, në familje, e kështu me radhë. Subhanallah, mos fut mërzi, pikëllim, breng në familjen tënde, mbuloj pak.